i fundit, ka edhe shumë të tjerë institucione realisht që kanë reaguar dhe kanë njësër veprimet të menjëheshmet, të tila kanë qenë si edhe veprimet të institucionit të avokatit të poplit, e, ku ka thënë se ka përsil më shqetsim lojme në raportuar nga me një lidhur me humbje në jetës e fëmijës 4 vjeqar nga Gjakova. E drejta në jetë është një drejtë universale për të gjitha qenjit njërzore dhe si e tilë mbrojt me kushtetut dhe me konventën për të drejtat e fëmijës. Të drejtat e tjera të njëri ju egzistojnë vetëm kur egzistën e drejta për jetën. Mbrojtja jetës e fëmijës është detyrimi kryesor për gjithë përsën, institucion apo organ tjetër. Marë parasysh, djeshmerin e rasit, avokati poplit u bëndhire institucionove të ndërmarën sa më parë veprimet e nevëshme si pas të legislacionit në fuqi. Me këtë rast, avokati poplët në pajtim me rolin kushtetuës dhe kompetencat e përgjithsit e përsaktuar anë me ligjin për avokatin e poplët, do të zhvilloj jetimet tjidur me rasën dhe do të monitoroj atë nga afer dhe në vazhdimësi, në mënyrë që të siguroj se të gjitha institucionet përgjithse po indromarin masat e përsaktuar me ligjë, thuet në reagimin e avokatit të poplët. E përveç institucioneve tjera dhe organizatave të shëshri civile ka pasur edhe një reagent.